Ndërkohë e përmenda në fillim të programit që do të kemi një surprizë të veçantë për ju në këtë episod të 60 dhe un kam kënaqësinë, zonja dhe zotrin, që për herë të parë në një program televiziv ne të nxjerrim në shitje Xhubletën. E kemi këtu në studion e programit ton. Ju po e shihoni tani edhe në foto. Kjo është një Xhubletë krahinës Kelment Dukagjin me përmasa 175 dhe 125 cm, është mbi 100 vjeçare si punë. Duhet thënë, ne sjellim atë me çmimin fillestar 8.000 euro. Jemi shumë të lumtur dhe në fakt e kishim ruajtur këtë surprizë për të plotësuar këto 60 episode edhe për të sjellë tek ju edhe një risi jo vetëm në ekranet shqiptare, ashtu sikurse Artkan ka qenë që nga dita 1 e krijimit të tij, një program që ka sjell më pran artin tek ju, që ka bërë të shitshëm artin nëpërmjet ekranit dhe që kësaj herë po fut edhe artizanatin. Por, kaq monumental, duhet thënë si që është kjo Xhubletë, që ju tani po shikoni në ekranin tuaj, që duhet thënë ka dhe shumë stoli që shoqërojnë atë, nuk është vetëm veshja. Ajo është një element i gjallë, mbase një element që duhet ruhet në muze, në koleksione nga më të zgjedhurat, por edhe pjesë e dosjes të dërguar në UNESCO, që në fakt pritet që të marrim një përgjigje shumë shpejt, nëse ajo do të jetë një trashëgimi e ruajtur nga UNESCO apo jo. Në fakt në vitet 50-60 është ndërprer prodhimi i Xhubletës, kushton shumë kohë, duhet të thënë 6 deri në 8 muaj kërkon një Xhubletë që të krijohet, megjithse ditët e sotme thash që tashmë nuk prodhohen më këto xhevajire nga duart e artizanatëve shqiptar. Xhubleta është në fakt një veshje krahinore e veriut të Shqipërisë, e zonës së Dribrës së Madhe, të Malit të Zi, por përdorimi i saj në Ballkan është shumë i hershëm. Ne do të flasim sigurisht për Xhubletën, do të flasim se si ajo ruhet në muzet shqiptare, në koleksionet private, në tregjet po ashtu të Shkodrës, së Milotit, të Krujës dhe në arkivin e shtetit që ka 33 Xhubleta. Ka 13 deri në 17 shirita leshi dhe 5 copa xhami dhe varet në 2 supet me ripa. Sigurisht që ka edhe një mori stolish, por unë kam privilegjin, Genzi, sepse ti ndërkohë merresh edhe me tekstilin, që të kem ty në një prezantim kaq të veçantë në programin Artkan. Realisht që jemi të privilegjuar që ne sjellim Xhubletën për herë të parë këtë monumentalitet të kulturës dhe artizanatit shqiptar në një program televiziv. Duke qenë se jam pjesëtar i stafit akademik në Universitetin e Arteve në Atelierin e Tekstilit dhe Modës, kam fatin që të jem kontakt me pikërisht me këtë element kaq të rëndësishëm të traditës sonë, siç është Xhubleta. Natyrisht ne deri për momentin njohim majën e icebergut, pasi flitet që Xhubleta ka një traditë pothuajse 4000 vjeçare. Nuk është e vërtetuar, ndihet që është përdorur që në kohën e ilirëve dhe siç e thotë një studiuese, shumë kombe i kanë gdhëndur historitë e tyre në gur, ndërkohë që ne kemi gdhënë në Xhubletë. Dhe kjo nuk është absolutisht një egzagerim, pasi po ta shohim ka një sër simbolikash të cilat janë të pat deshifruara dhe sot e kësaj dite, ku shofim disa element që, për shembull, në brezin në brezin e mesëm, ku janë tre njollat, kemi një stilizim që domon që është përmes qëndizme dhe sidomos me gurat e vegjël, që ti mendon se janë stilizimi i figurës femrore. Asnjë nuk e di këtë gjë, pasi janë stilizimet krijuara në kohën pagane, pra po flasim mbi 2000 vjet më parë, që fatkeqësisht kalimi i kohës ka bërë që të vishet me një vello misticizmi dhe që mos jemi në gjendje që ne ti dekodojmë. Do të thotë se kjo duhet një natyrisht që kërkon një punë shumë të madhe studiuese për të dalë në konkluzion. Kemi disa studiues të dedikuar, të cilët e kanë kushtuar jetën. Sonja Luljeta Adano është një ndër ato, po. Pa diskutueshmërisht është një nga autoret e cila ka kontribuar edhe ndërtimin e dhe ne jemi konsultuar me të për këtë Xhubletë, edhe ndërkohë na ka kontribuar edhe në përgatitjen e disa të dhënave dhe është hartuese, një ndër hartueset e dosjes që ne kemi çuar në UNESCO për ruajtjen e Xhubletës. Kur pritet marrin përgjigje agjenci? Me sa di pritet përgjigje për në fund të vitit, gjatë muajit nëntor dhjetorit, pasi ka edhe një problem tjetër. Sot vetëm 5-6 veta kanë mbetur akoma gjallë që janë në gjendje të trajtojnë Xhubletën dhe duhet
automatikisht fillohet të investohet tek ata njerëz të cilët në grup, sepse kjo është një krimtari e cila bëhet në grup, nuk është individuale. Pra është një formë arti kolektive, nuk është fort arti individuale siç mund mendohet, të cilët ndërhyjnë në disa mjete, si për shembull këtu kemi leshin, kemi shajakun, kemi filigramin, pra të gjithë këto dekore që e veshin të tërën, pastaj janë dhe aksesorët, janë kaq të mrekullueshëm duke filluar për shembull stolit, po. Stolit për shembull, po të shohim këtu, kemi një si gërshër të vogël, e cila është si pincet që shërben për të ndezur, për të mbajtur cigaren kur i ndiz cigaria burrave. Është grave. Shumë interesante. Pra, domethënë ka dhe aq më tepër, pastaj këtu kemi dhe një lloj martese midis periudhës pagane dhe postpagane. Pra, pjesës që fillon influencat e krishtrimit. Kemi dhe kryq, elementin e kryqit, të cili akoma dhe sot e kësaj dite ne nuk dim ta zbërthejm. Për shembull, do doja që kamerat vinte pranë meje, sa më pranë, lutem. Afrojnë, okay. Këtu kemi të stilizuar formën e kryqit me dy element floreal anash. Kur jam interesuar për të pyetur çfarë simbolizon dhe përse është stilizuar kështu kryqi, nuk kemi gjendje ta zbërthejmë, apo për shembull janë katër kryqet në të dy anët, që deri diku të japin idenë një lloj kryqi që është përdorur nga silueti i tyre të kujton kryqin e templarëve. Të kujton kryqin e templarëve, po nuk kemi të sigurt të kujt i përkasim pasi edhe ky lloj stilizimi dhe po të shohim dhe aspektin koloristik. Për shembull në qendër ka një si sy i cili në një radhë është i verdhë, në një radhë është jeshil, në diku pasaj është në mavi dhe nuk kemi gjendje ta zbërthejm pasi ka, domethënë ka një lloj rregulli matematikor në ndërtimin e tyre. Pra, duhet të them këtë që ky rregull matematikor është trashëguar brez pas brezi dhe do ishte një krim shumë i madh nga ana e shoqërisë tonë ta lëm pas dore këtë traditë e cila është themi një nga monumentet e kulturës më të rëndësishme që ne kemi krijuar. Tjetër aspekt të cilin do doja të vlerësoja është edhe fakti i siluetit. Po ta shohim, është një skulptur. Si një këmban, apo jo? Si këmban, pra është një skulptur, po të shofësh, mënyra se si siluetohet figura e femrës kur e vesh xhubletën, të duket si një perëndesh. Të jep tamam atributet e një perëndeshe, krijon volume, ta që thatë ju si një këmbor, dhe vetë ritmi i lëvizjes që krijon një lloj lëvizje shumë të këndshme, të lehtë, delikate, është pikërisht ajo kur kemi parë dhe skulpturat apo veprat e mjeshtrëve të mëdhej që mundohet që ta idealizoj figurën femërore, kjo veshje është ajo që e idealizon dhe e ngren në një kult në cilin mund të themi pa frikë që figura femërore ngrihet në momentet e saj më të larta. Ndërkohë që fatmirësisht në këtë xhubletë na ka ardhur këtu është totalisht e plotësuar, që kemi dhe çorape të cilat janë me element floreal, të cilët janë qëndisur me filigram ari. Po, janë shofim, me fjari, ndërkohë që e gjitha është me motive floreale, të cilat nuk mund themi që ka një simbolik veçanë, siç është rasti e rregullit. Unazat kemi për shembull edhe gjerdanin apo dhe kapën, që cilat vjet në kokë duke rënë pak më poshtë. Gjenci, sa mund të peshoj një xhublet, jam kurioze. Flitet që është diku midis 13-15 kg. Mund të jetë edhe 30, kam dëgjuar. 30, shkojmë pastaj. 30, pastaj 30. Po që këto që përdoren sot, kjo është diku te 13-14 kg, me sa diu. Ndërkohë që pastaj duke e shoqëruar dhe me element të tjerë, ndërkohë do doja të korrigjoja edhe diçka në monitor që kishim pak më parë, për masat nuk janë ato duhurat, nuk është 45, kjo është për masa monumentale. Statu ishte 40. 120. Ishte shkuaj 40, prandaj ju duhet ta korrigjoni pasi mund të krijohet edhe një ide gabuar. Atëherë edhe një herë 175 dhe 125 cm vjen kjo xhublet e cila për hir të vërtetës është e kornizuar shumë mirë për të dhënë monumentalitetin që meriton kjo veshje, ashtu sikur se është institucion. Xhubleta është institucion i kulturës shqiptare. Mund të them pafrikë që është një nga krijimet më të mira që ka mbijetuar nga populli ynë. Atë që tham që është qenkone e ilirëve dhe është trashëguar brez pas brezit duke qenë totalisht unikale. Nuk mund të themi që kjo është huazuar ose dikush tjetër e ka huazuar. Kjo ka mbetur dhe është një pjesë e trashëgimisë sonë. Këtu kemi dhe shpinoren, e cila po të shofësh ka dhe një brez i cili është ndërtuar me filigram, ku futen gurët e smeraldit apo të kuq dhe blu. Po ta shofësh bluja është një blu ultramarin shumë e thellë, e cila pasaj të përsëritet edhe tek elementet, tek motivet më poshtë, edhe tek pjesa e poshtme e përparses, ku shohim stilizimin e Shqiponjës, por njëkohësisht pasaj kemi ajo që të qëtë nga bën, nga intrigon, është dhe motivet e sipërme, ku kemi një formë gjarpri, kemi një formë x-i e cila thyet me motivet nga të katër anët, që
si që thash, akoma ne nuk kemi gjendën të dekodojmë se çfarë simbolizojmë. Pra ka një semantik të simboleve e cila është në rrugë sipër, shpresoj që studiosit që kanë marrë seriozisht dhe mund të themi e kanë misionin e jetës tyre, siç është rasti në Ulietës, që kanë misionin e jetës, bes shpresoj që shpejtit na japin një prit. Okej. Okay. Atëherë, të dashur miq, për ta bërë edhe pak më të plot pasqyrën e Xhubletës, un kam përgatitur një etyd me disa materiale shumë interesante. E ndjekim dhe rikthehemi në studio, kemi ende për të thënë shumë për Xhubletën pas pak. Jemi rikthyer në studio këtu ku ne praktikisht kemi një xhevahir, një institucion më vete siç është Xhubleta, theksoj edhe një herë është më shumë se 100 vjeçare. Kjo Xhubletë e zonës Kelmen Dukagjin që ne kemi këtu në programin Artkant e sjell për herë të parë një risi në ekranet shqiptare në këtë episod të 60 Artkant. E në fakt më lejoni të citoj Edit Durham, studiuesen dhe gazetaren kaq të dashur që me të vërtet jetoi dhe shkroi aq mirë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Vajzat dhe gratë janë të veshura ndryshe, thot ajo, veshja tyre është prej leshit të trashë, të ngurt, të bardh, me vija të zeza horizontale. Në fakt, kemi dhe Xhubleta të bardha, mos gaboj, ndërkohë që e theksova edhe njëherë që është shumë e rëndësishme që Xhubleta të ruhet, jo vetëm në muzet, ndër më të rëndësishmet, por edhe në koleksione private. Përse atëherë, Genci, duhet ta ruajmë këtë pasuri tonën, këtë pasuri të trashëgimisë sonë? Ne të gjithë e dim që arti ka qëllimin, do në qëllimi pari arti, primar është hedonizmi, pra që të knaqemi. Dhe mund të themi pa frikë që Xhubleta, si element dhe si siluet, apo dhe si ndërtim dekorativ dhe ornamental, e jep këtë, misionin e partë, artit e kryen, pra check të parën. Është e bukur mbi gjitha, apo jo? Shihohet kërë aspekti hedonistik. E dyta është një element koleksioni. Mos harrojmë që kjo Xhubletë që kemi këtu është 100 vjeçare. 100 vjeçare dhe duket se sikur është e freskët, është shumë e freskët momentin që e shohim. Pra që do thotë, reziston kohës dhe njëndën kohë edhe i rritet vlera. Është një vlerë e cila trashëgohet për dy arsye. E para punës është arsye historike, pasi për unikalitetin që ka pikërisht kjo veshje, ose më saktë ky stil që kanë krijuar shqiptarët në mi vjeçar, jo në shekuj, dhe kjo është një diçka tjetër, mund të themi njëkohësisht edhe volumet se si lodrojnë brenda njëra tjetër. Do doja të theksoja edhe një fakt që nuk e thash më parë. Për shembull, në periudhën barok, apo në periudhën e rokokos, apo në periudhën viktoriane, po të shohim siluetet e veshjeve të femrave përherë luhet me volumet, duke i ngritur pjesën e mbrapsme, apo përmes korseve, apo përmes volumeve të tjera, mundohet që të krijojnë një disa siluetat egzageruara të figurës femërore në mënyrë shumë artificiale, pra duke i bërë me struktura të veçanta. Ndërkohë që
shqiptarët e kanë ndërtuar këtë, ose pararësit tanë kanë ndërtuar këtë mijëra vjet më parë, pa që nevoja e këtyre elementëve, këtyre truqeve, por mjafton për mënyrën se si e kanë ndërthurur, se si e kanë krijuar materialin, ka krijuar pikërisht këtë volum ku nëse në rokoko, në barok apo në periudhën viktoriane kjo krijohej për të dhënë akoma më tepër jeshi femrës, në këtë rast ja ka arritur në mënyrë shumë elegante ku kemi një zgjerim poshtë dhe një ngushtim pjesën e belit. Pra, ku hiret e femrës ngrihen në për masa monumentale. Si një perëndesh. Po, pra, ndërkohë që pastaj ti kthehemi pyetjes suaj, kemi dhe elemente të tjerë dekorativ, siç është rasti i filigramave. Po ti shohim punime me filigram janë tetë unikale. Janë, siç e thash më para, kanë një lloj saktësie matematikore dhe njëkohësisht edhe një lloj koloristike shumë të unifikuar, e cila bëhet pjesë e total pjesë e veshjes duke fjetur brenda saj dhe duke e bërë një të tërë. Ndërkohë që pastaj kur kalojmë dhe tek aspekti i tretë, që është aspekti i semantikës së simbolikës, se cila kjo përfaqëson që kthehet në një farë mënyre, qofse të gjithë ne jemi dashuruar me atë që quhet aljente lashtësisë, duke përherë duke shkuar brenda fshehtësirë të fshehtës apo mistereve që ato fshehin natyrisht. Nuk kemi farë të bëjmë aljent, tu kemi të bëjmë me paraardhësit tanë, të cilët i te kalojnë ata, mund të themi pa frikë. Ka një simbolikë e cila përherë na fut brenda saj, ne mundohemi të zbërthejmë dhe sa herë që e shohim marrim një përgjigje të ndryshme nga ajo e para. Pra, brenda vetes tonë, ose për shkakun kur shohim elementët dekorativ të brezit, janë e zezë në të zezë. Është një lojë e mrekullueshme. Pra, loja e tre të zezave brenda njëra tjetrës, mund të themi katër, që është e ripave, e shajakut poshtëm, pastaj kemi përsëri ripi i cili rip ato fiet e zezë, fiet dhe njëkohësisht kemi edhe këto ruaza të vogla të cilat e siluetojnë duke krijuar një lojë të mrekullueshme. Pra kemi një lojë brenda të njëjtës lojë, siç e thash, loja të zezave me zeza, e cila pastaj krijojnë material dhe një lojë ngjyrore brenda saj, pamë se janë të zezë. Dhe çfarë ndodh e fundit? Në qendër pastaj kemi një element dekorativ e cila përmes filigramit dhe gurëve të çmuar të cilët vendosen në mes kërqesh duket si një Big Bang i vërtetë. Atëherë, xhubleta është pjesë e kulturës katolike. Pra, janë le të themi gratë katolike të veriut të Shqipërisë, të shqiptarisë më saktë, që punojnë me muaj e muaj të tërë, tani jo më, po dikur, për krijimin e xhubletës. Ajo është në trajt kambane, siç e thamë, e valzuar në pjesën e pasme, ku ruante mjaft mirë në kohë lufte identitetin e kombit shqiptare dhe në filmat e vjetër, ta se kohë është pjesë e kinematografisë, nëpërmjet motiveve dhe simboleve të ndryshme që tregojnë besimin në Zot dhe atë që ne e theksuam kaq shumë në studion ton, bukurinë e figurës femërore. Është shumë i sofistikuar ndërtimi i xhubletës, muzeet shqiptare dhe koleksionet private kanë një numër të konsiderueshëm të tyre. Shpesh xhubleta përdoret edhe për të çuar jashtë për te kufive, për të treguar diçka nga identiteti jon si shqiptar, pra nga identiteti jon i lashtë, nga tradita jon, nga artizanati jon, nga kultura, dhe njëkohësisht përdoret shumë edhe për dhurata, është diçka fantastike, duhet thënë, por edhe kur të huaj ti mikpresim, duhet ju tregojmë diçka nga vendi ynë, dhe mendoj që xhubleta është shembulli më i mirë për t'u përfaqësuar, apo jo? Unë do theksoj edhe faktin, ju vërtet e thatë, është e drejtë që pjesa që ka qenë në influencën e kishës katolike, ka qenë ajo pjesë në cilën është zhvilluar dhe ka vazhduar tradita e xhubletës, por mos harrojmë që është një traditë pagane që ka filluar para krishterimit, dhe më pas, sidomos nga që pushtimet e radhës nuk arritën të shkonin tek këto zonat e thella, e ka ruajtur autenticitetin e saj nga fillimi deri në fund dhe duke na i sjell trashëguar, ndërkohë që sot fatmirësisht kemi po vëmë re edhe një element ri që ka vajzat e reja kur kanë ceremonitë veçanta, mundohen që ta gjejnë, sidomos nga zona e veriut, ta gjejnë një xhubletë për ta pasur për atë rast veçantë, për ta kenë në pjesë si pjesë e memorisë. E kanë pjesë të ndykëve shumë prej familjeve shqiptare, besoj. Sigurisht të zgjedhura, sepse jo kudo mund gjesh një xhubletë, është një pasuri e zakonshme. Dhe atë që thatë ju, për të theksuar identitetin e tyre, që ka të bëjë me identitetin kombëtar, por njëkohësisht dhe fetar, pastaj fillojnë futen elementet e kryqit, që kanë filluar të ndërthuren, por që po të shofësh përsëri, ajo që prevalon janë elementet pagan, të cilët, siç e thash, ne akoma jemi gjendje të mos i zbërthejmë. Dhe kur e themi dhe elementin e kryqit, përveç rastit ku këtu e kemi të drejtë për drejtë, e kemi të stilizuar në një farë mënyre që nuk japim dot një përgjigje pse është mbajtur ashtu.
Interesante shumë. Unë të dashur miq, juftoj të gjithëve ju zonja që jeni duke na ndjekur në këtë moment, mbase ju që i përkisni asaj krahinës ku ndërtimi i xhubletës është një traditë kukrimi sa i mërë muaj të tërë, sigurisht mama tuaja gjyshet, madomondja do jeni rritur me histori rreth xhubletës, edhe pse jo edhe në festa të tilla, në festa kombëtare apo edhe në ceremoni të rëndësishme të familjeve tuaja, dëshironi ta nxirrni dhe t'ia tregoni të gjithëve këtë pasuri. Ne sigurisht që juftojmë që këtë xhublet të veçantë mbi 100 vjeçare ta bëni tuajën. Jeni duke shijuar në këto momente me detaje, e xhiruar shumë bukur këtu në studion tonë në programin Artkant. Me thënë të drejtën, njerësi dhe ne jemi vërtet të privilegjuar që sjellim një copës kaq e rëndësishme të shqiptarisë këtu në programin Artkant. Ju bëj thirrje gjithve ju që doni të merrni një zemër nga Shqiptaria, edhe për tek kufive, edhe në diasporë, që të jeni të vëmendshëm ndaj xhubletës sonë. Një element tjetër cilën ne nuk e theksuam këtu, është arsyeja, ju më pyetët kush arsyeja pse duhet ta kemi këtë xhublet. Përveç fakteve që i renditëm kemi pothuajse gjysmëore që po flasim. Po, e vërtet, e meriton. Po ta shohësh, është si një element dekorativ i plotësuar, pa po flasim me gjithë kornizën, me mënyrën se si është krijuar thellësia, vendosja, display, çdo gjë, kjo është një farë mënyrë një lloj mobilje e mbyllur ose më saktë një vepër arti tridimensionale që mund të zërë vend kudo, në zyrë, në ambiente shtëpiake, në holle, në showroom-e të veçanta. Ndërkohë që përveç kësaj, në muze po ashtu. Domethënë kjo zë vendi kudo. Ndërkohë që kemi parë që po të shkojnë nëpër dyqanet, se tani nuk është se dua që të fyej dikë, po që po të shkojnë nëpër dyqane kemi parë kolltuqe apo mobile që e te kalojnë disa herë verën e kësaj vepre që kemi këtu, që kjo është pjesë e koshiencës tonë, përveç pjesë e koshiencës tonë kombëtare, jo, shumë rregull, nuk kam absolutisht. Jo. Kjo se bëj një kuzhinë apo një kolltuk apo që mund të ketë vlera disa herë më të lartë se kjo, por në brendësi kjo ka vlera shumë më të lartë se ose mund të themi pa frikë mbas 30 vjetësh, 40 vjetësh, kjo do të tekaloj vlerën që ka dhe është objekt ankandi dhe është objekt trashëgimie të cilë mbas vite më pas do ketë vlerë akoma më të lartë se ç'është kjo. Siç e thash, likuiditeti është një vlerë tetë relative dhe të gjithë sot duhet të vrapojmë për ta materializuar atë, për ta ngurcuar, për ta ruajtur atë vlerë në momente të caktuara që mos bëhen pishmangë për investimet e tyre. Pse nuk u investua aty ku duhet? Dhe ky mund të them pa frikë është një nga investimet më të sakta dhe një nga investimet më mund të themi pa frikë të drejta. Dhe jo vetëm të drejta, por patjetër një ndër më të bukura, do thoja, të blesh një xhubletë është diçka shumë e veçantë për çdo familje shqiptare, për çdo familje koleksionisti, për çdo që jeton edhe për te kufive, për çdo është objekt muzeal, pra për çdo muze, kështu që ne e ofrojmë atë me kënaqësinë më të madhe duke filluar që nga ky moment me çmimin fillestar 8000 euro. Do të shkojmë në publicitet, mirëpresim ofertat tuaja për gjithë javës për xhubletën dhe të shohim